fenomeni muzikor nga Maqedonia. Fituese festivalit Nota Fest. Best Final në festivalin Top Fest. Fituese çmimi të parë në festivalin Chelsea Muzikor. Shumë nominime dhe çmime në festivale të ndryshme në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri. Prezantuese Big Mama Show me shikueshmëri rekord në Maqedoni. 10 vite karrierë. Big Mama. Në kanë vranua trafit e tua në shpirtin tim sa dhe në për emrin tën o unata sa dhije pravnje në sihije e unë për sëri me ndoj për ty o në gjithëm po më vete po më mbyshtë të nat i nuk e në zotit se unë nuk kam dhe më kat Kendimizi oyun ettik Hep yakınıldık Uzaklaştık Ben kendim dile tanıyamaz oldum Sen üzülme diye ama iyi ol diye Hayallerimdeki şu kusursuz kadın oldum Evet oldum Sen üzülme diye hep iyi ol diye Aynı sözler aynı şarkı Kendimizi oyun ettik Hep yakın oldukça uzaklaştık Ben kendimi bile tanıyamaz oldum Sen üzülme diye hep iyi ol diye Hayallerimdeki şu kusursuz kadın oldum Evet oldum Sen üzülme diye hep iyi ol diye Aynı sözler aynı şarkı Ishet e takat Dhe përbëhem little mama Hajde të nana Më futën e rrinë katrore Big mama duar trokitet Sepse është e vetëmi artista që ne kemi ftuar deri tani nga Tetova e Maqedonis Faleminderit Maqedonia që keni ndjekur Për gjatë gjithë këtyre muajve X Factor Ti duhet na sillësh impresionet e publikut Maqedonas Zhbëhet atje dhe që tuaj për X Factor Shqiptarët e Maqedonis Shqiptarët e Maqedonis e flasëm Shqiptar, shqiptar, shqiptar Ne kemi halatin e Maqedon, kemë të Maqedonse. Okej. Okay. Ah, shta shë ndigje ma mirë vetën. Them drejten, Alketa, ndihem e privilegjuar që jam pjesë e kësaj. Së rri unë pa me e bëdi shkanë.
Ndihem shumë e privilegjuar të jem në këtë skenë, këtë spektakël kaq madhështor. Besoj se shumica e kolegëve të mi ndrojnë që të jenë këtu sonte, po më vjen keq jo mune. Kështu që tetova, jo vetëm tetova, po gjithë shqiptarët e Maqedonisë e ndjekin shumë festivalin. Po besoj se të X Factor 2-shi, qendra ku do të bëhet audicioni edhe do të mblidhen, se këtë radhë nuk patet asnjë këngëtar nga Maqedonia, edhe pse pak du ta rrah këtë Albanin, kam çik probleme me atë, se ma heq trimin, po mirën veshun më vonë me ty, ani, dije. Po besoj se... Sa ka vajtë radha e atyre që aplikojnë të tovë? Ke informacion? Kam informacion, besonis, po nuk du t'jap detaje. Besoj se X Factor 2-shin do të ketë shumë talenta. Edhe ndonjëherë besoni se prekem kur ju ndjek juve edhe në Kosovë, kam një kritik edhe për ju këtu në Shqipëri. Gjithmonë Kosova, Shqipëria. Kosova, Shqipëria. Harroni se në Maqedoni janë 2 milion. 1 milion janë shqiptar që vdesin për flamurin kombëtar e kanë zemrën për Shqipërinë. Big Mama në X Factor Albania. Faleminderit që ishe këtu. Faleminderit.